Ndërmarja ujësjellës kanalizimeve në Durrës ka nisur prej ditës punën për pastrimin e kolektorit kryesor të ujrave të ndotura në rrugën Skënderbeg, në një nga zonat që përmbytet vazhdimisht sa herë që bie shi. Në fakt, për një pjesë të mirë të qytetit të Durrësit mjaftojnë vetëm disa minuta rreshtje shiu dhe gjithçka zhytet në ujë. Mjaft nga rrugët bëhen të pakalueshme si për këmbësorët ashtu edhe për automjetet. Për t'i paraprirë sa do pak kësaj gjëndje që kryohet të gjatë sinës e reshjeve, Gerald Dautaj, krye ingjinieri ujësjellës kanalizimeve të Durrësit, thekson se këto ndërhyrje do të bëjnë të mundur minimizimin e përmbytjeve që pëson në rast të reshjesh kjo zonë, duke filluar nga qendra e qytetit deri në afërsi të portit të Durrësit. Gjatë ditëve në vijim, pritet të përfundoj pastrimi i këtij kolektori të vjetër për t'u përfshirë më pas në zonat të tjera po aq problematike sa i përket përmbytjeve. Ndërmarja e ujësjellës kanalizimeve të Durrës është fokusuar në rrugën Skënderbej, po bën pastrimin e kolektorit 2200 mm, një kolektor i ndërtuar në vitin 1939 dhe i papastruar për vitesh. Kemi përzgjedhur këtë lloj kolektori duke pasur parasysh dhe problematikën që kjo rrugë ka pasur në pasherë për shkak të përmbytjeve. Nuk është vetë një zonë që përmbytet, por duke ecur në koherencë me investimet që bashkia po kryen këtë zonë, kemi si synim pastrimin tërësor të kolektorit në mënyrë që të mos kemi përmbytje nga shira minimal. Mungesa e investimeve në kolektorët kryesor ndër vite, të cilët nuk kanë qenë në raport me shtimin e numrit të popullsisë dhe zgjerimin e qytetit, ka sjell vazhdimisht edhe probleme, të cilat bëhen më të dukshme në rast të reshjesh. Vitet e fundit kjo situatë ka ardhur duke u rënduar gjithnjë e më tepër.